Si pavesi e madhe. A kemi pas këso raste ma herët në përvojën tuaj? Kemi pas ku kanë shku forcat speciale atëherë, pa them, si institucione. Mm-hmm. Që në dy situata që janë bërë pa u pajtuar me Amerikanët, është bërë dërgimi i pari forcave në veri, forcave speciale dhe vrasja Enver Zymbirit. Dhe është bërë dërgimi i turqve, më thënë, pa pajtu shmerin e Amerikanve dhe Evropianve, që e kanë qujtë që është bërë në kundërshtim e ligjet ndërkombëtare. Këto dy veprime. Pastaj ato tjerat që i kemi bërë ne si adoleshent politik, do ta quja në të kaluamen, pa marrë parasysh kush i ka bërë, kanë qenë çështje të brendshme që i kemi bërë kundër njëri tjetrit, që kemi bërë zhvillu betejë për kush po fiton zgjedhjet, kush përzon kënd pej fronit, dhe ato janë politika, ato janë çështje që pranueshme. Por këto kanë lëkund me themel, do të thoja, marrveshjet dhe përpjekjet e mëdha që ka bërë Perëndimi për integrimin, do të thoja, të Ballkanit në Bashkimin Evropian, për integrimin e Ballkanit në institucionet perëndimore dhe për kalimin e Kosovës në një pozicion tjetër, shumë më të favorshëm. Edhe kur po thoni i kanë lëkund me themel, është mirë mbase të kthehemi në themelet e këtyre marrëdhënieve, shumica e atyre që merren me politike cilësojnë si dokumentim të përkushtimit amerikan për Kosovën, pak më serioz është fjala, atë letrën e vitit 92 kur presidenti Bush seniori bën paralajmërim ndaj Miloševićit për ndërhyrje eventuale të armatosur në Kosovë. Kontaktet kanë fillu dika në fillim të 90-ave. Kur i keni pas, ju personalisht po flasim kontaktet e para, ose kur ka pas politika, ose organizimet në Kosovë, kontakte me njerës të shteteve të bashkuara, si kanë qenë ato në atë kohë, edhe për çfar përfaqësimi kosovar është folë në atë kohë. Tani ajo dihet nga të gjithë, po du të them që kontaktet s'kanë munguar, që nga themelimi i alternatives në Kosovë, duke përfshi edhe organizatat ilegale ose gjysëm ilegale që kanë qenë, kanë pas kontakte, veçanërisht rrugova dhe personalitetet e caktuara që kanë shku dhe kanë taku dhe zotin Clinton, presidentin Clinton, dhe ka shku edhe Vetoni, edhe Rugova, edhe Bukoshi, edhe Bakalin duket kanë qenë, edhe Femija Gani, kanë shku për të bisedu. Tani që kanë bisedu dhe qëkar është vendosë atje, ka dokumente, a o vendosë diçka, po së është vendosë, që ata në qenë kërkesat e këtyne janë për të diskutuar.